Pala shqiptare nuk pret asnjë dhurat nga Komisioni Europian, por do t'i qëndroj strikt të rekomandimit të bërë në progres raportin për vitin 2016. Ministri jashtëm Ditmir Bushati ka thënë se tashmë rezultatet e para të vetingut janë të dukshme. Pala shqiptare nuk pret asnjë dhurat nga Komisioni Europian, por do t'i qëndroj strikt të rekomandimit të bërë në progres raportin e vitit 2016. Kushti vetëm për nisjen e bisedimeve me paratarësim ishte vetingu. Ministri i jashtëm Ditmir Bushati tha se tashmë rezultatet e para të vetingut janë të dukshme. Diplomacia shqiptare mbetet në pritje të vendimit të presidentit të Republikës për të lëshuar autorizimin për nisjen e negociatave me Greqinë për kufirin dritar. Për ministrin Bushati, Seron Sekretari i Shtetit ka kërkuar dhe informacione të cilat sipas tij nuk janë kompetencë e dikasterit që drejton. Ne nuk presim dhurata dhe as nuk bëhet fjalë për lëshime reciproke. Ne presim që rreth par Komisioni Europian dhe më pas vendet anëtare të qëndrojnë besnik rekomandimit të 2016-s dhe logjikës miratuar nga të gjitha vendet anëtare të Bashkimit Evropian në 2016-s, ku parashikohet fillimi i bisedimeve për anëtarësim i lidhur me procesin e vetingut apo zbatimit të reformës në drejtësi. Si që dini, Presidenti i Republikës ka kërkuar informacione për çështje specifike, cilat shkojnë në disa raste edhe përtej fokusit dhe kompetencës Ministrisë për Europën dhe Punët e Jashtme. Kemi kryer gjithë procesin e koordinimit edhe me institucionet e tjera dhe i kemi dorëzuar Presidentit të gjithë informacionin që ai ka kërkuar. Besoj se duhet jemi afër momentit kur ekipi shqiptar të ulet në dyrezën e bisedimeve me ekipin grek. Deklaratën e ministrit Bushati i bëri pas takimit me homologën kroate Maria Buric, e cila theksoi mbështetjen që vendi i saj e papi së negociatave për anëtarësimin e Shqipërisë.